është një djalë që po më pëlqen shumë. Është një vajzë që pëlqehet. Pejka është? Pej Kosovit. Harroje. Kushdo që të jetë është në rregull. Vetëm mos jeni djalë nga Ulçini. Po kosovare? Jo. We started talking. One thing led to another. Next thing I know, I was in bed with him. Does this bother you? Apo më tregon se ku jetë të shku? Kur të merë Serbia, Kosovën prapë, atëherë të kallëzoj. Zot, ta shi kam dy gra budalica. Nona më ka vdek. Për 4 viteve. E dua djalë, babë. Po s'ka me ta lëndu zemrën kur. Qofë se nuk martona me ta, s'ka mu martu ma s'kan tjetër. A është tu e ngratë? Shumë. Kam harru me ta me pru bikini. Me pas pytë? Nuk i kisha pru. Nuk më pëlqejmë bikini. Edhe zdo të realizohet aja që më ndonë një kur. Excuse me, may I have a cigarette, please? I paid $7 for this pack. Cigarettes are too expensive to give to strangers. You want to smoke? Buy your own cigarettes. Ti ta pif dreshin bar ta pif. Pse? Ti nuk guxon më pa mamë ta. A për një mend do me kien me advice? Po non. A ti del pe shpiet? A dalun, ti me në. I'm not married. Right. How is it that you Albanians say? My wife is the one who's married? I swear, I'm not married. Ashtë të vërtet që po flem e gru ti? Pas ke morë vesh edhe ti? Ke folë shumë për ta. Se nuk i do njërët për Ulçinit. Lutëm të regon. Po të regoj.